Shikues të nderuar, mirëmbrëma, po japim lajmet në televizionin Tema. Por para se të fillojmë, ju njohim me disa nga zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Hashim Thaçi e Ivica Daçi që sqarohen në Bruxelles. Si pasoje punës së pasigurt në Kosovë, prej janarit kanë humbur jetën 15 persona. Nesër mbrëma në Ferizaj fillon festivali i teatrove të Kosovës. Buk si në shtëpin tuaj. Orex, knatësia e gatimit. Uji lubeten. X, fuqia e freskis. Dini Company. Dini Company. Qendër ekskluzive dyerve dhe dritareve nga Gjermania. Produkte të kompanisë Vestag Getalit. Dizajne unikate, cilësi dhe garanci 10 vjeçare. Shitje e laminati gjerman. Dini Company. Dini Company. Në Veternik Prishtinë dhe në Ferizaj në Magistralen për Prishtinë. Gjatë qëndrimit në Ferizaj, kryeministri Thaçi u pyet edhe për takimin e sondëm në Bruxelles me homologun e ti serb. Thaçi e përmendi shpesh kushtetutën e Kosovës, por ishte elastik në përgjigjen nëse do të lejohen pushtetarët e Serbisë të zhvillojnë fushat në Kosovë. I pyetur nëse do të mbështesë qëndrimin që leadershipi serb të mos bëj fushat në Kosovë, Thaçi u përgjigj se askush nuk do të mohoj interesimin e Serbisë për serbët e Kosovës, por gjithçka duhet jetë konform regulave. Për gjithë shka do të respektohet kushtetueshmëria dhe liqëmëria e Kosovës, është në interesin e Kosovës që edhe Beogradi edhe Serbia që ka obligime të inkurajojë serbët për të marrë pjesën e zgjedhjeve. Ne nuk mund ta mohojmë të drejtin e interesimit të Serbisë për qytetarët serbë në Kosovë, sikur që nuk mund të mohojmë askuj që të interesohet për një komunitet të saktuar në një vend tjetër të rajonit. Ndërsa i pyetur për vendimin e qeverisë që kryeministri serb të mos i lejohet fushata në Kosovë, tha që u përgjigj sërish me rregullat kushtetuese ligjore. Ka kaluar koha luftës së ftoft, të mos komunikimit dhe mos bashkëpunimit, prandaj lëvizja e lirë do të jetë e lejushme, por gjithmonë në soazat e kornizave të mbështetjes së serbëve për të marrë pjesë në zgjedhje, ndërsa sa për këtë fushata është në kornizat e kushtetueshmërisë dhe liçmërisë së Kosovës dhe ne do t'i bëjmë ftesë serbëve të Kosovës që të marrin pjesë në zgjedhje, është shumë mirë që më herët kanë marrë pjesë në pjesën tjetër të Kosovës, tash do të marrin pjesë edhe në veri dhe mesazhet të zyrtarëve serb do të insistojë që të jenë për pjesëmarrje të serbëve në zgjedhje. Kështu që e theksoj edhe një herë, ne do të respektojmë kushtetutën dhe ligjet tona. Këto komente, kreu qeverisë i bëri në prag të takimit me homologun serb në një darg të përbashkët me shefën e BE-s për politikë të jashtme Ashton. Ndjekim në vazhdim informacionet nga tubimet parazgjedhore të subjekteve politike në Ferizaj. Gjatë tubimit me zgjedhësit në palestrën e sporteve, kandidati për kryetar të komunës e Ferizajt nga Lidhja Demokratike e Kosovës, Muharrem Sfarqa, tha se do të hapë 3.000 vende të reja pune. Sfarqa tha se premtimet do t'i realizoj, duke filluar nga 4 nëntori, pasi ta ketë rëzuar qeverin aktuale me 3 nëntorë. Ky premtim u dha në hapjen e fushatës së degës së LDK-s, ku u promovua kandidati për kryetar të komunës së Ferizaj, Muharrem Sfarqa dhe 45 kandidatet për këshilltar komunal. Sfarqa tha se Ferizaj dhe Kosova, si asnjëherë më parë, e presin kthimin e LDK-s në pushtet për të vazhduar vizionin rrugovian. Kandidati i LDK-s për të parin e komunës tha se ndryshimet do të filloj prej 4 nëntorit, kur do të arrëzoj partin në pushtet, e cila e ka kthyer Ferizajn në qytetin më të parëndësishëm të Kosovës. Ferizaj nga një lyje geografike që lidh të gjitha fiset e Kosovës, po shëtërohet në një qytet të harruar.
të LDP-s në Ferizaj, ka punuar pandër prerë dhe po vazhdon të punoj me seriozitet maksimal për kthimin e lidhjes demokratike në pushtet, sepse koha për ndryshime po troket në derën e çdo shtëpie ferizajase dhe në zemrën e çdo njeriu që jeton në këtë qytet, i cili jo vetëm që është i rëndësishëm për ne, por është i rëndësishëm për tërë Kosovën. Sfarqa po ashtu premtoi se do të krijoj 3000 vende të reja të punës përmes një plani të agrobiznesit. Të nderuar bashkëvendës të mi, lidhja demokratike e Kosovës kësaj radhe vjen me një risi dhe një ofertë të veçantë. Në mandatin e saj, pas 3 nëntorit, do të filloj implementimin e programit punësimit bazuar në agrobiznes dhe i cili parashet 3000 vende të reja të punës. 3 milion euro investime, ndërka shkëthimi i këtyre investimeve do tjetë 7.3 milion euro për 3 vjetë. Sfarqa tha se qytetari i Ferizajt të jeti sigurt se kësaj here do të fitoj LDK-ja në këtë komun, ndërsa për këtë do të votojnë edhe votuesit e deridjeshëm të PDK-s. Nërgaq, kryetari i LDK-s Isa Mustafa tha se subjekti i ti është i sigurt në fitore, sepse ka një të kaluar të lavdishme të ndërtuar me ish presidentin dhe kryetarin e LDK-s Ibrahim Rugova. Mustafa tha se qytetarët duhet të votojnë numrin 78, që Ferizaj të ketë një progres dhe perspektiv që e meriton. AKR në Ferizaj hapi sot zyrtarisht fushatën zgjedhore ku prezentoi programin, kandidatin për kryetar dhe listën e kandidatëve të këtij subjekti për këshilltar komunal. Në tubimin në kuadër të fushatës zgjedhore të AKR-s në Ferizaj, lideri i këtij subjekti politik Bexhet Pacolli u shpreh i sigurt në fitore, pasi sipas tij, AKR është e vendosur të punojë në të mirë të qytetarëve me ndershmëri. AKR-ja ka qenë gjithmonë partia e ndryshimeve, por ne nuk kemi pasur timonin në dorë për t'u treguar qytetarëve të Ferizajt si udhëhiqet një komun. Ndaj ai kërkoi votën e qytetarëve të Ferizajt për kandidatin e këtij subjekti politik për kryetar komune Ibrahim Hyseni. Mos lëni guri pa rrotulluar, mos lëni derë pa trokitur, pa hapur, dhe tregoni qytetarëve se e vetmja parti e cila mundet të krijoj mirëqeni përshkejtuar, e vetmja parti e cila mund të krijoj vendet punës, e vetmja parti e cila mund krijoj përmirësim cilësisë së shërbimeve ndaj qytetarit është AKR-ja. Pse ne dim ta bëjmë atë, ne nuk jemi të korruptuar dhe ne armërim e shohim vetëm te puna. Juve ju prit të marrat gjithve të AKR-s në Ferizaj. Edhe kandidati për kryetar komune i AKR-s Ibrahim Hyseni u shprej kënaqur dhe i sigurt në fitore. A i theksoj se po i hyn kësaj sfide i vedishem për përgjësit, pasi i Ferizajt nuk i duhen fjalë për vepra, jo vazhdimësi, por ndryshim. Si pas ti, AKR e ka programin për të arritur ndryshimin, ku prioritet është zhvillimi ekonomik i komunës, krijimi i vendeve të punës dhe rritja e mirëqenjes qytetarëve. Unë bashkëqytetar të mi i hyj kësaj sfide, sepse vin nga një subjekt politik i cili bazë programit ka zhvillimin ekonomik, zhvillimin i cili është aq i nevojshëm në kohën kur varfëria po bëhet gjithnjë më e madhe për qytetarët e komunës sonë. Sepse qyteti i Ferizajt ka nevojë për një kryetar komune dhe një asamble komunale të dëshmuar profesionalisht. Sepse njerëzit e AKR-s kanë treguar aftësi në qeverisjen qendrore dhe lokale, janë dëshmuar me punën e ndershme, duke mos qenë asnjëherë pjesë e asnjë afere korruptive. AKR prezantoi listën e kandidatëve të këtij subjekti politik për këshilltar komunal, ndërsa në këtë zgjedhje garon me numrin 89. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Hashim Thaçi, sot të bëri fushat në Ferizaj duke u ashtrirë dorën biznesmenëve dhe kalimtarëve të rastit. Ish punëtorët e fabrikës së tubave në Ferizaj nuk dolën sot kot tek sheshe. Ata shfrytëzuan vizitën e kryeministrit Thaçi për t'ia kërkuar atij borxhin nga shitja e fabrikës së tubave. Zoti kryeminist, i nderuar, të lutem, apo na jep forë, apo na çon fabrikën. Çashtu. Çashtu. E Thaçi u dha këtyre ish punëtorëve një përgjigje shumë pozitive.
i kupte hall dhe shqetsimit të juje, e di gjendjen tuaj familjare, të drejten tuaj nuk mund ta mohoj askush. Ju i kërkoni mjetët tuja, i kërkoni para tuja, ju kini me i marë. U ma shumë nuk disha me ju thonë. E tashti, tash kjo politika fushatës, musilijan ju me bufart fushatë me paret ju me, ka qa të urime suksese, falim në ishë. Kryetari PDK-s Hashim Thaçi, para ditën e sotme, e kaloi duke i vizituar afaristët e rrugës kryesore të qytetit dhe duke i pyetur ata sa do dalin në zgjedhje. Thaçi, bashkë me kandidatin e PDK-s për kryetar të Ferizajt Agim Aliu, i përshëndeti nga afër, pothuajse të gjithë ata që i takoi rrugës. Përvec se ua kërkoi votën, ai ofroi mbështetje për qeverisjen e PDK-s në Ferizaj edhe në të ardhmen. Kryetari Aliu ka bërë investime të fuqishme kudo në qendër të qytetit, në çdo lagje të qytetit, në fshatra, investimet e qeverisë së Republikës së Kosovës dhe autoritetet komunale janë të ndjeshme dhe prekshme në çdo cep të Ferizajt, prandaj jam optimist me shpresë dhe me besim të plot që Agim Aliu, Partia Demokratike e Kosovës, do të fitoj në Ferizaj, si në shumicën e komunave të Republikës së Kosovës, por në Ferizaj që në raundin e parë. Gjatë aktivitetit të sotëm, kryetari këtij subjekti politik për kryetar të Ferizajt Agim Aliu u zotua se mbështetjen financiare të qeverisë së Kosovës do ta realizojë në projekte të rëndësishme për komunën. Ferizaj ka përmbyllur më tash me fazën e investimeve bazike dhe ka hapur kapitullin e investimeve të mëdha dhe pikërisht jemi këtu ku kemi një investim milionesh, por edhe shumë të tjera investime milionëshe anë kënd qytetit dhe komunës së Ferizajt fal mbështetjes së juaj zoti kryeminist dhe qeverisë së Republikës së Kosovës. Fushatën e sotme politike në Ferizaj, krerët e PDK-s e quajtën fushat pak më ndryshe, duar shtrëngim. Kandidati i nismës qytetare të Ferizajt për kryetar komune Bashkim Fazliu reagoi sot përmes një konference me gazetar për një dënim që kishte marrë nga Komisioni për Ankesa dhe Parashtresa. Dënimi prej 250 eurove vjen pas një ankese që partia në pushtet PDK-ja kishte bërë në KZAP, lidhur me një poster që nisma qytetare ka vendosur në pronë publike. Fazliu tha se me këto veprime PDK-ja po mundohet ta largojë nga konkurenca këtë subjekt politik. Kandidati i nismës qytetare, Bashkim Fazliu, i dha një mesazh PDK-s. Kësaj radhe, Bashkim Fazliu, pozitën e tij tani, e krahasoi me atë Ismail Qemalit në filmin Nëntori i dytë. U bëi thirrje sikur Ismail Qemali, nëse ju kujtohet në film, kur dalin ata ushtarët shqiptarët e uniformuar me uniforma turke, kur doli me arrestu Ismail Qemalin, a ju thotët, ah, ka shqiptar ndër ju. Thot, nuk flas për ata shqiptar që ju ka bo gjoku uj, po flas për ata shqiptar, bir shqiptari. Edhe unë ju baj ftes, gjitha ata, patriot, ata njerës të ndershëm, që janë ende në PDK, ata njerës të mirë, mos ti bëhen argat i dreqit. Kandidati nismës qytetare të Ferizajt Bashkim Fazliu, dyshon se posterin e vendosur në një shenj të trafikut tek rreth rrotullimi në kryqëzimin e rrugëve Vlezrit Gërvalla dhe rrugës të Talinovcit, e kanë vendosur pikrisht antarët e PDK-s. Fazliu është i shqetësuar që Komisioni Zgjedhor për Ankesa dhe Parashtresa nuk i dha mundësi atij të ankohet ndaj këtij dënimi. Unë kam dërgu fakte me cilën unë kam ftu gjithë kandidatët, gjithë aktivistët tonë, që të mos vendosin asnjë poster në objekte shtetërore, në institucione dhe banka. Edhe prap nuk e kanë marrë parasysh. Nuk e kanë marrë parasysh apoja se ne jemi subjekt i ri, sa po kemi filluar. Thot këta, ky sistem i drejtësis është sistem i bazum në mbrojtjen e të fortit, jo në mbrojtjen e doptit. Edhe pse drejtuesit e nismës qytetare të Ferizajt nuk e kishin pasur në plan të merren me ankesa ndaj subjekteve të tjera politike, kandidati këtij subjekti politik për kryetar të Ferizajt, Bashkim Fazliu, tha se do ta shfrytëzoj këtë të drejtë dhe do ta përcjell çdo veprim jashtë rregullave që do ta bëj PDK-ja. Sipas tij, posterët e këtij subjekti janë të vendosur edhe në përrethoja të shkollave.
Si pasoje punës së pasigurt në Kosovë, gjatë periudhës janar-gusht të këtij viti kanë humbur jetën 15 persona, 13 shtetas vendor dhe 2 të huaj. Ndonëse ekziston ligji për sigurinë në punë, sindikalistët janë të pakënaqur me shkallën e zbatimit të tij në praktik. Këto shqetësime ata i paraqitën në një tryezë në ditën ndërkombëtare të punës së pasigurt. Festivali i teatrove të Kosovës fillon e sërëmbrëma në Ferizaj për të 23-ën herë me radhë. Risia si vjetme është se shfaqjet do t'i ndjekin dy kritik teatri. Edicionin e si vjetëm e sponsorizojnë Komuna e Ferizajt e Ministria Kulturës, ndërsa sponsor medial është televizionin Tema. Shfaqjet e si vjetme vinën nga Shkupi, Prishtina, Tirana, Gjilani e Kumanova. Si vjet janë përzjedhur 7 shfaqje garuese në këtë ngjarje kulturore nga 22 shfaqje që kishin paraqitur interesim për pjesëmarrje. Hapjen e festival të ban teatri kombëtar me shfaqjen mbas zonjus është Gjuli, të namës ande filon teatri Ferizajt, ne zduat paguajnë, është teatri i Kumanovës, teatri shqiptare i Shkupit, teatri Dodona, teatri Gjilanit edhe Metropol Teatri i Tiranës. Dhe më thonë këte janë 7 shfaqjet. Juria e festivalit përbëhet nga Fadil Hysaj, Drita Krasniqi dhe Agim Selimi. Udhëheqësi i tryezave do të jetë Haçif Mulliqi. Në këtë vit do të kemi edhe dy kritik të festivalit, në përgjithësi cilët do të shkruajnë nga një kritik ose nga një vlerësim për secilën shfaqje, pasandaj ato do të botohen në një revistë të festivalit e cila do quhet Post Festum, sepse ajo revistë do të mbetet për shpërndarje në vitin e ardhshëm. Veçantia e këtij edicioni është se do të ketë një konkurrencë shumë të fortë të trupave teatrore, ndërkohë që në hollin e teatrit do të jenë të vendosura fletoret ku publiku do të ketë mundësi të shkruajë përshtypjet e veta për secilën shfaqje teatrale, por edhe për festivalin në përgjithësi. Organizatorët e festivalit nuk e fshehin synimin që në 45 vjetorin e tij, vitin e ardhshëm, ky festival të marrë karakter ndërkombëtar. Edicionin e si vjetë me sponsorojnë Komuna e Ferizajt dhe Ministria e Kulturës, ndërsa sponsor medial është televizioni Tema. Nga ky vit shkollor, nxënësit prej klasës së 6 deri në të 9 janë të obliguar që t'i kthejnë të gjitha librat që ua ka dhënë në shfrytëzim Ministria e Arsimit. Zyrtar nga Kabineti i Ministrit të Arsimit u kanë bërë thirrje nxënësve që t'i ruajnë me kujdes tekstet shkollore në mënyrë që ato të mund të shfrytëzohen edhe vitin e ardhshëm. Nga ana tjetër, nxënës dhe mësimdhënës Ferizajas janë ankuar kohë më parë për cilësinë shumë të dobët teknike të teksteve, të cilat nuk qëndrojnë asnjë gjysmë vjetor pa u dëmtuar. Shikues të nderuar, me parashikimin e motit e përmbyllim këtë edicion të lajmeve në televizionin Tema. Ju falenderojmë për vëmendjen, mirupafshim në edicione tjera.